për vrap në fush, nuk e di, dhe me thë, një fushie jashtëzakonshme. Ose ndoshta se s'kam provu të testoj kuaj tjerë, se vetëm Arap jemi marrë, kemi pas. Kjo pas e kanë turinë e gjatë, kështu hollë edhe gjatë. Edhe kur qofin edhe po trinë normal, duket si kur qeshin ata. Edhe atë muskulaturën, elegant, tonifikum, shumë elegant janë, mu pëlqen kur kuajt janë elegant. Ata të mdhejt, duke njerë kështu si bukur, ama këta elegantët kur ja këpusin vrapin. Po mirë, këta elegant janë me fjallë, janë më shka. Po. A u dhenë. Po sa ata tjertë, janë, a ki pa Anglia, për shumë Anglia. Me zi vrapojnë, po. Anglia e po kështu të mëjë, që mu duk potencial, se tonë ta. Për mbretni. Garda mbretnis, ka kuaj. Tonë ata. Edhe ata, alba kanë të drejt të gjujnë ty, edhe pa... Edhe pa leja? Pa, kanë të drejt të gjujnë ty, se janë garda mbretnis ata. Shumë të fortë. Së duke shumë si logjikshme. Ashtë logjikshme, thjesht me amojt ato kriteret, me amojt... Po mirë, ndoshta si puna inspektorit të renit, shembull, që se ka inspektor që janë civil, që s'duket që janë inspektor, po e pa të arsyeshme ata e kanë paraprakisht dokumentume që mund të futen në aksion. Ose si edhe vetë kur e merë armën, lejen. Këtu në Shqipëri, si është më duket për armën, vetëm në shtëpi për me mbajt, jo për me mbajt kështu në teren, për arsye të forta. Në vojt që edhe leja ka disa kriterë, në vojt për qa kërkën, në vojt që justifikimit i jep ti për shamë, për qatë duhet, a kuptën. E di që është shumë e kufizu me Shqipëri, po? Një ishi rëzikshëm në është në Shqipë, në mrenë, adin, nuk del shumë, një ishi rëzikshëm kur qa godon, kur shkën punë, vojt. Se Shqipërim duke të kam bë ligjin që për qytetarët normal, që s'ka lidhje me punëra që duhet patjetër ta mbajnë armën, kanë disa kritere për të etiketu se kush ta mbaje, po vetëm brenda shtëpia dhe jo jashtë shtëpisë. Kështu duket, mos gabojmë. Kosovë nuk e di si është. Si duket ty për shembull që në Amerikë i lejon me mbajt armë? Si duket ty si ligj? Si menim? Du me pi cingore. Po. Du me dalë me nizit cingore. Sa ardha? Edhe unë do t'ja po.